Në Bruxelles do të marë pjesë në samitin e rëndësishëm të bashkimit evropian. Andaj një ditë më herët, kancelari gjerman Olaf Scholz po informon deputetët e Bundestagut për qëllimet e qarta të shtetit të tij qarshi vendeve aspiruese për antarësim në Union. Kështu që në këto kohë të reja duhet të kemi qartësi. Tani është koha, ne e duam dhe neve na duhet Ballkani Perëndimor në Bashkimin Evropian. Kjo ishte porosia ime kur vizitova rajonin dhe po të njëjtin porosi do e përcjellim në samitin e BE-s me 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor që do të mbahet nesër në Bruxelles. Por Scholz pranon se do të jetë vështirë të bindën këto shtete për shkak të premtimeve të parealizuara nga BE-ja. Samiti me këto shtete nuk do të jetë i lehtë, por është e rëndësishme që ne të bëjmë të qartë pozicionin tonë ndaj tyre, në mënyrë që ata të dinë se Gjermania është në anën e tyre. Pas kësaj kancelari theksoi se në Bruxell duhet të thuhet 27 herë po atë sa ka shtete Unioni që edhe Ukrainës t'i jepet statusi i vendit kandidat.